Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Nga Amerika vjen urimi i parë për Luiz Ejllin dhe këtë e ka nga Ermiona Legbello. Urime Luiz dhe Kiara në kokë të beqarëve tani, ka thënë Ermiona në një video që ka postuar në Insta Story. Por nga ana tjetër nuk ka kursyer as thumbat për banorët e tjerë duke mos u përmendur as emrin, por duke i cilësuar thjesht numër në funksion të fituesit, që për të është vetëm Luiz Ejlli.